Përshëndetje për krejt mes të rreth rrotull. Sot jena në rrugën më të komentume në kryeqytetin e Kosovës, në rrugën Gjorgj Bushi. Momentalisht këtu po zhvillohet verë ndimër, ne jena në mëngjes, po shohim një gjendje jo të mirë këtu të mbeturin, apo besojmë që do të pastrohen gjatë ditës. Mirë po edhe diçka tjetër që po komentohet në këtë rrugë, është paralajmëruar një protest për lirimin e kësaj rruge nga veturat për shkak të komunikacionit që po krijohet nga bllokimi i kësaj rruge. Faqja vërtetuesit e lagjës Prishtinë e ka bërë një njoftim ku thotë se me datën 14 janar nga ora 12 do të mbahet një protest paqësorë dhe kanë ftuar shumë qytetarë me ju bashku kësaj proteste për me ndikuar sa më shumë në lirimin e kësaj rruge. Ne kemi komentuar, ne kemi komunikua dhe me faqën vërtetuesit e lagjës, mirë po ata na kanë thënë se nuk dëshirojnë të prononcohen për media dhe se organizatorët e kësaj proteste dëshirojnë të mbeten anonim. Në banerën apo fotografinë publikume nga vërtetuesit e lagjës thotë se ne nuk kemi popull dele që pranon të hisht në praninë të sfidave dhe problematikave të kryeqytetit tonë. Ku edhe është faqur kryetari Roma me një shkop në dorë kënse po i ruan delet. Vërtetuesit e lagjës në përmjet këti postimi në Facebook ka njoftu edhe policinë e Kosovës që ka me të qenë protest paqësore, mirë po kë postim është përndarë edhe nga shumë portale dhe faqët të ndryshme cilat e kam bo me u shiku pak më shumë. Na ta shkra me këqyrë me full me ndë një qytetarë, edhe pse është ditë pushe me hane, fest mirë po të këqyrë me se është dikush, edhe pse nuk ka shumë qytetarë, po provojmë me marë mendimin e dikujt. Nuk e dini, nuk jetoj këtu. Nuk jeton këtu. Jo, jam historikës. A di bjen me ardhë shumë në Prishtinë? Po, bjen me ardhë. A mendon që kjo rrugë ka bloku komunikacionin? Se për... Besoj që po. I kumëra prej anës poshë 2-3 herë, ama besoj që po. Se disa qytetarë e kanë organizu një, po dojmë organizu një protest për dielën, me protestu për me liru rrugën. A ju kështë bashkan gjitë kësaj protestet? Po, me qenë të po, ama nuk jam këtu. Si pas teje, du të me u hapë kjo rruga, apo si... me vazhdu me të qenë shesh? Vëllazi isha thamë, amo... ndështë të pak bloko komunikacionin, po... miro me pas të sheshe. Që me dollë gjinja mbrome më shëtite, me pas... me pas të apsirë më shumë. Falemderit shumë, kalev shmirë. Kalev shmirë. Me liru këtë rrugën këto, me lëshu për kjerë. Po. Aje e pajtimet e me liru. Po mërë që shetë që se më pajtimit, pëse më bloku gjatë të kire të lovje madhe, bohën deshe, bohën... Qëka sa të pëse ja? A dërë me dalë ti në protestë djela? Gjithë qysh, gjithë qysh dalë. Falënderit shumë. Me ndërë që është. Falënderit shumë. Protestës të së djelës për lirimin e kësaj rrugë ose veqa për kra, nëse nuk mërë me... Definitivisht e për kra lirimin e rrugës, sepse trafiku është bë i të mërshëm. Më përpara një ustim që ka mund të zjatën 10 minuta, ta shkon deri 25 minuta gjatë ditës. A ndodhë me vëzitu, me hasna për këto kolonat? Po, po. Edhe është e të mërshme. Falënderit që, kalë shumë. Ska vërse, ditën e mirë. Gjëbush, yes, këto. Kam koment. A mendon që duhet me u liru kjo rrugë? Nuk kam koment, nuk kam koment. Nuk di. Djelen ka më majt një protest për lirimin e rrugës Gjorgjbushi këto. A mendon që duhet me u liru për vetura kjo rrugë? Apo me vazhdu me qenë shash? Për tashën e nuk jam kryetari komunës, se me ukon kryetari komunës, kësha më bëtë tjetër zhidhje, nështë ta matë mirë se sa kë. Se kom pak përvoj ma shumë. Mirë po, kryetari komunës është ai i cili vendos se çka duhet të bëhet. Edhe ai është një i kvalifikuar dhe din çka duhet më bëhet, natyrisht ka edhe bashkëpunëtorë të vet. Po na në Prishtinë kemi rrugë të ngushta. Duhet më bëhet zgjidhje pak më ndryshe, me funksionalizuar edhe rrugë tjera. Mandaj ndoshta më në qytetet ose jashtë duhet më bëhet edhe zgjidhje tjera me unaza të ndryshme që transporti rënë mësë me hinka
ka Prishtina, ka qyteti. Transporti rënd me shku rreth Kosovës. A transporti i lehtë, veturat e kuta dijone, unë me hinë ka qyteti. Mirë, për atë duhet me bëzë gjithje. Që shpeshet i punën e caj protestës? A mendon që është drejt me dalë me kërku, apo nuk duhet me kërku? Protesta është drejt. Protesta po, sepse duhet me pasë lirit levizjes. Po mundësit tona pëdije, na kemi qenë, jemi enda shtetë më i varfër në Evropë. E ta shë protesta është e arsyshme, po e pa arsyshme më varë këqysh kush e këqyrë. Ti që shme këqyrë? Ta komunë e këqyrën që duhet me bëtë të farë zgjidhe matë mija. Mija për në Prishtinë nuk ka zgjidhe të mija. Vetëm me formë të nazave, me rreth e rreth Prishtinës, me bëtë rrugë tia, ndoshtë edhe me prish dikun, dishka për me dalë në një rrugë ma mirë, që mund më leviz ma shumë, se këto e keni pas sa ka hapsin, vetëm për dy kursi. A, qytetet duhet me pas 4-6 kursi, një në unë, 4-6 kursi. Si pas teje, a duhet me uliru kjo rruga, apo me vazhdu me qeshe? Ja, mirë, është kjo shëqa, edhe një pjesë duhet me pas, zë qytet i madhe, në botë, se unë e kom shëtit shumë, zë qytet e ka qendrën e vetë. Edhe këta përmënohen me bu një qendrë qytetit, e mandaj për te i qendrës me bu levizje tia, nëse muin. Besoj që dhe t'ja rrinë, do t'kenë që asje, po du t'me prish shumë gjana, si ndërtu shumë gjana pa le. Ato du t'me prish për mu lëvu qytetit, si të organizmi njëvë. Pse bojnë bypassat, bojnë pas me qarkullu gjaku, edhe ajo është njësajnë. Si me qarkullu njërë, si gjaku në organizm, që ajo njëta gjonë. Qyteti është ingulfatur, jo që këta kanë dashë, po kanë është nërdua e qasisohet, se dikush tjetër u konë që ka urdhnu, që ka më bo, ku më bo, dikur. E tashtë është tashtë jemi të lirë, tashtë me më bo zgjidhjet nërshme, edhe këta përkëqyën kodër që atë në mundësive me bo zgjidhjet. Me u liru për vetura, për shka këtë kolona, Allah me ndonë që duhet me u liru kjo rrugë, po me qëndru shesh? Më liru. Pse me ndonë? Pse... Kjo rrugë e kërën të rëkëllurës më zdoherë. Ta shë obodi qështë si bajat, si... Pse po thu kështë bajat? Pa ndryshë të konë kërë ka pas në vizje njerëzë. Ta shë li qështë... Pa lidi më blokit. Po thu që ka pengu komunikacionin e... Sigurt po. Ko gjo o konë probleme të të rëkëllurën e rrugëve në ekne, edhe do me thonë, duhet kjo më liru. A kime dalën proteste, Diego? Shkofsh një shnosh po. Falemderit, kalef shmir. Po e shojmë edhe një numër të madh të mbeturinave në për tavolina, cilat jenë lonë besoj gjatë mbrëmjes kalume. Edhe nuk jenë pasru pasaj i garruke edhe bura, edhe veç është bu edhe ma papastërt. Po shojmë këtu edhe mbrapa kabinat të verë ndimër, mbeturinat shumë ta. E që ditërështë po shojmë edhe një pëllëmb, një shpezë cili këtu ngrënë mirë po si që të tartë edhe kjo friksu prej kamerës. Të djelen për orës 12, do e shojmë se sa do ketë protestu dhe se atë do të mund të ndikojnë diçka në vendimin e kryetarit Rama për blokimin e kësaj rrugë dhe bërjen e saj shesh.